sonë në studion e debat, Arman Berami, reporteri Adi Sjenen, më mbroma dhe mirë se vini, Arman. Më mbroma, mirë se u gjej. Me analizën andimon zoti Petor Nesturi, më mbroma dhe mirë se vini dhe zoti Arion Sulo. Më mbroma, faleminderit që jeni pjesë e debatit, pas pak bashkohet të studion e debat edhe zonja Elizabeta Ymerej, por ndërkohën po elisim Armandin. Armand, në pritje për të shqyrtuar për një tjetër akuzë dhe një tjetër dosje, megjithatë SPAK duket se ka progresuar me një dosje që ishte pak më anonime në relacion me emrin Ilir Beqa. Dosja e SPAK që sot e çoi në pranga. Për çfarë flitet konkretisht në të dosje që besoj se tashmë ke pasur mundësi të paktën në mënyrë të përgjithshme ta studiosh? Në të vërtetë, Alba, kjo dosje nuk mund konsiderohet anonime, është më e vonë në kohë se sa dosja e sterilizimit, edhe për kohën e nisjes së hetimit, po edhe për kohën kur kanë ndodhur veprat që dyshohen të jenë konsumuar nga ana e SPAK, nga i zyrtarët lartë, siç është edhe zoti Beqaj, bëhet fjalë për një hetim të nisur në shtator të vitit shkuar. Kujtoj dhe theksoj në një kohë që ish ministri i shëndetësisë, ishte ndërkohë subjekt direkt i punës prokurorëve të posaçëm për faktin se ndaj tij po zhvillohej një hetim, ishte në zhvillim e sipër, një hetim ku ishte i dyshuar për shpërdorim detyre, sa i takon kontratës koncesionare të sterilizimit, kontratës 100 milion euro të sterilizimit. Në të njëjtën kohë, SPAK ngriti dyshime bazuar kjo në komunikime telefonike dhe në hetime paralele, ngriti dyshime dhe për palishmëri tjera të konsumuara nga ish-ministri i shëndetësisë, por kësaj herë jo si ish-ministër, por në pozicionin që ai mbajti pasi la çelësat e Ministrisë së Shëndetësisë drejtimin dhe kur mori drejtimin e agjencisë së SPAK. Një agjenci e posaçme në varësi të kryeministrisë, një agjenci që koordinonte, menaxhonte dhe mbikëqyrte lëvrimin dhe shpenzimet, po themi, të fondeve të Bashkimit Evropian. Ajo që ka ndodhur dhe që ka ngritur si dyshime prokuroria deri në këto momente është fakti që Ilir Beqaj, në bashkëpunim me një lidhje të ngushtë, Ermal Kurtulaj, që në këtë rast ka qenë drejtuesi një prej projekteve që do të mbikëqyrej puna nga agjencia që drejtonte zoti Beqaj, por që në të vërtetë ishte ndaj theksova një lidhje e vjetër miqësore, ti një njohje e vjetër miqësore, kishin qenë në disa institucione, kishin punuar së bashku gjithmonë në marrëdhënien e varësisë shef zoti Beqaj dhe vartës Kurtulaj. Ermal Kurtulaj, edhe këtë herë prokuroria posaçme ka ngritur dyshime se në bashkëpunim me njëri tjetrin, por edhe me personat të tjerë për cilët janë caktuar masa sigurie ditën e sot me masa cilët edhe janë ekzekutuar, këta dy persona kanë abuzuar me fondet e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Me fonde që duhet të thënë janë taksa pagues, janë paratë gjeneruara nga taksat qytetarëve Europian. Si pas prokurisë posaçme, janë të paktën 8 shërbimet të prokuruara, pra 8 procedurat tenderuese në kuadrë të veprimtarisë të kësaj agjencie, të cilat ka pasur abuzime, duke krijuar dhe duke konsumuar këta persona që janë dyshuar elementë veprës penale që nga korrupsioni pasiv